Ngjyrat janë gjuha që artisti flet në përmes tyne. Ato janë tregime, pralla e histori. Përmes ngjyrave piktore rrëfen një gëzim, një hidhrim, rrëfen një histori të trishtueshme a lavdije, një histori të parëshme, për një bukuri që s'përket, apo për një dhëmbje që s'mbaron kurrë. Të rrëfesh me ngjyra prodhon diversitet, mirë po, të rrëfesh përmes ngjyrave mund të prodhoj edhe ankth. Shkuderuar, jemi në atelen e profesorit Eshref Çaili edhe do të diskutojmë për ngjyrat, për shkak se profesori merret me ngjyra. Megjithatë, realiteti i ngjyrave që i përdor jo shpeshherë bart edhe atë që ngjyrat në fakt e bartin në qenësinë e tyre. Profesor, mirë se erdhën Prizma. Faleminderit. Faleminderit që na pritë këtu. Ju faleminderit që jeni musafir dhe jeni prezant këtu. Faleminderit shumë. Zakonisht ka një pyetje që bëhet rreth ngjyrave, domethënë po me i pyet piktorët çka janë ngjyrat. Dashta po më shtyn me mendu që është Charles Blanc, është një filozof çka di teoricient, cili thotë vizatimi është maskulloria, ngjyri është femnoria. Kjo është një thanje e cila për mua përdori këtë shprehje edhe para studentëve, tu me qenë se ligjëroj vizatimin. Dhe vizatimi është baza e çdo pikture, edhe qoftë çdo ideje në lajmije të tjera. Pra, vizatimi është maskulloria, ngjyra është femnoria. Çka do të thotë ngjyra është e pjesa e cila çtin me mendu, çtin me pas më afër pikturën apo ngjarjen të cilën një artist e trajton. Mirë, zakonisht ngjyrat mbajnë edhe diçka për te asaj çka ato duken. Do të thonë ngjyra e zezë e dim që zakonisht paraqet një ngjarje trishtueshme, dëmshme, jo domosdoshmërisht, por në shumicën e rasteve ngjyra e kuqe. Do të thonë shpeshherë kur jemi para një pikture qoftë shumë të bukur, më thonë, mund këtë edhe mra pasaj që ndronë një vujtje shumë e madhe, ose në nësiltës. Tani, e vërtet është e pak problem është e me adho një kaje në gjyrave, edhe pse flitët të në kohën, jo e verdhe është e gjelozia, po, e kalirta, besnikria, këtë sende, por që varsish prej autorit i cili përdorë, por gjdo artist i ka simbolit e veta, objektin e vetë, po i ka edhe ngjyrat e veta. Në pjesën dërmuese, artistat njihen mbas ngjyrave. Për shembull, kitë Picasso, ku e ka pas një kohë, pjesa, koha e kaltërt, ose pikturat me të kaltërt, me të kuqe, për shembull, ki Rembrandtin, ki... Gjithë e kanë në natyrën e vetë ngjyrave. Sigurisht që mund të flasin për një periudhë caktume, por në qoftë se ndanët e vetvetja, unë për vete ma te për i jap një grafike në gjyrat, që kom qef dhe jo është ideja ime që letë ketë pastërti, letë ketë në gjarje në mes të pikturës, por letë ketë e pastër, qofte e në gjyrë. Në qëfar kuptimin e pastër? E pastër do të të mësme... E pastër si tregim, së rëfim? Jo, e pastër do të një në gjarje që ti e cakton, e fokuson për me vizatu, për me trajtu, atëre ajo në gjarje du të jetë në një pastërti. Ta shkurthem pasërti do thotë në ngjarje në pikturë e bëj në qendër dhe për rreth e bëj pastër. Ngjyra me qenë e pastër, qoftë e ngjyrë hini, qoftë e ngjyrë... Megjithatë në realitet, ju domosdoshmërisht një ngjarje është e pastër. E vërteta, por që në artë është diçka është interesant që shembull tash mos më dal prej temës tim, por në qoftë se ti e bën një portret dikujt, ti fokusohesh në syn, qoftë i ka syt më të majav ose më të vegjël ose hundën ose mjekrën, dhe ti fokusohesh në një ngjarje të tillë, kam fjalën në një element ose objekt të tillë. Dhe unë ngjarjet e mia ose ato që i trajtoj në një qendër, por pjesa tjetër për mua nuk është më e rëndësishme. S'është më e rëndësishme kuptimi që duam të fokusohemi dhe më paqë ajo që kam dashur të them. Ose me u mundu ata që i vizitojnë punën time, e vizitojnë ose e shojnë ose e përjetojnë, që ta përjetojnë kuptimin atë ngjarje të cilin unë e kumendu. Pa dash me humbë ato, pa dash me shpërnda. Për këtë që po flisni, për këtë pastërtin,
që është këngë ka harmonia, pak a shumë edhe disa autor, disa kritikë që kam full për punën e juaj si zoti Mehmet Kraja, si Indjeri Ali Podrimja, flasim për një farë harmonie në pikturat e juaja. E vërteta që ka harmonie, edhe pse ka kontrastit të ngjyrave, po, e kaltërta me të verdhën ose çka diunë, por në esencë është një harmonie mes vetit. Thjesht ma kujtove Ali Podrimën, se ka qenë diku në afër Ulpianës, në Ulpian ka banu, ka ra për skajbanesës time, ku pas një podrum. Ishte në 2006-ën, ku ka shkruar. Në një podrum e ku pas atë Elen, dhe aty ka një 2-3 herë ka, dhe në shkrimin e ti e përshkruan shumë, se thjeshtu me ndu që podrum është emër pak Iran, podrumi e plus piktor, më marrë me piktura, mas lufte, ngjarja e luftës që ka ndohë, sikur se këtu do të shofune Ersin, në Gjak, kesende, por thjesht aty e përshkun shumë bukur, e përshkun bukur, jo pse mund përqen, po e përshkun bukur se e vërteta në gjithë pikturët e kune është një horizont, ku në atë horizont është një e kaltër, një pjesë e kaltër me disa flamuj, pika që simbolizujnë flamurin, do thotë në gjithë pikturë gati e kom një shpresë, pa më vërësisht, Ka një dritë dikun. Ka një dritë dikun. Dhe e përshkun, që kurse një podrum hyna e erte, sendeve që pashtet një shpres një... Por, e mira e gjithë kësajnë, është e ka qenë edhe drejtori i Muzeut Artit Bashkuar të Shkupit, që më le poshtypje po ashtu shkrimit i Emil Aleksi, një, qka, Emili, dhe thotë, vazhdon ku e kalon e lipodrimja. E vazhdon në shkrimin, ose parathënien e katalogut, me pika-pika, si kurse e vazhdon me ndimit, thot, edhe unë pashë në një podrum të Prishtinës, një qilë të katër, një shpresë e një sende. Pra, thjesht të gjitha ngjyrat, që me dalë aty ku e nisëm, të gjitha ngjyrat që përdori në esencë, mundona mos më ngarku njerëzit, thjesht, mundona që të këtë dëshirë me pa atë punim. Pa varësisht tema që fare është e. Mirë, sa jemi të Ali Podrimja Ndjeri, aty kemi një skulptur të cilën... Relief, barilief e kumë realizu, po. Të cilën ju e keni ideu në bazë të një poezisë të ti. Po. A më shme në shpiku, pa, kështë ajo... Po, ajo është me simbolet e shurë me mecave, dhe germat në altë pashtu, germat e shurë me mecave, ku është një thënja e ti dhe jona e njoftë në Kosova, është gjaku im që nuk falet. Dhe këm dash me trajtu në një vezion ndryshe, në formën e reliefit e barilefit, dhe thotë se ka thësi bagi. Po. Dhe mendoj është një prej punëve të mija që më le poshtypje, me qenë se këtë temë, unë e këm trajtu qyshmoti, dhe thotë ka 5-6 vite ka që këm trajtu në vizatim, e këm trajtu në pikturë, por në fund kisha dëshirë me trajtu edhe me gips. Paka shumë realiteti kësajna ku paracitet në përmes shprejhjeve të tila, është paka shumë që edhe kërkesa jonë, kjo Kosova të gjakojmë që nuk falët, ose kërkesa jonë për liri, ishte në përmes gjymtyrëve, në përmes shenjave, përshkak se nuk ishim za, ose nuk ish kush me ne transmitu za në atë periud, po flasim për vitet e 90-a. E vërteta është e kjo më lidhet me një instalacion tjetër, cilin e kombo 2002-2003, një torzët, një trup, e cilë është i mbushon trupi, e kom dikun në atje, po është me gips, e cilë është realizume me gishta, me dure, me sende, sikur se me viktima, e kretë trupi, ose në atë këptim trupi, ose Kosovë është mbush me viktima, me gjithat kime mbet gjallë. Po është e torzoj e cila pa kokë, sikur se ende nuk e kishme, ishte 2003-2004, cile nuk ishte e shpallë. Thjesht, pa elaboru shumë dështë, dhe të gjitha këto pikturat në vete mendoj që e ka një koncept e cila lidhët me rrethanat që fare jetojmë, qofshin ato politike, qofshin ekonomike apo sociale. Pra, është gjithmonë të këmë tentu me shënu kohën që jetojmë. Edhe mendoj që arti është ai cili e shënan edhe kohën. E pranum apo se pranum? Gjatë gjithë historisë artit, qofë se hymë në histori, gjithmonë i kanë shënu në gjarët ma... është një fiksim. Një fiksim dhe një kohë caktume, qofë për të mirë apo për të keqë.
për fat të keq, ase për fat të mirë, ne kemi pas shumë gjarje në Kosovë, nga viti 81 deri edhe ma tepër, por unë po përjetoj nga viti 81 si student, tanë kuon ka qenë atraktive me bo një protest, me bo një demonstrat për një liri të shqiptarve, dhe unë gjitha këto tema, këto ngjarje, këtë ide, ju mundu me i transmetu në Pulhur ose në Vizatim. Mirë, ju vini nga Rahovica, një fshat... Rahovica e Preshevës. Ofër Preshevës, dhe më thënë. Edhe, është interesant kë rukëtimi juj për me u bo piktur, për me u bo vizatus. Po. Interesant kuptimin se si një djalliri, shumiri, prej Rahovice vendosni me shku në shkollën... E Mesmenpej. Mesmenpej, dhe mon si mosht 14-15 vjeçare? 14 vjeçare. 14 vjeçare, se kam qenë pak më i ri. Është viti diku në 73-74. Rrugë. Po më këthen brapa ato vite, cilën si fmi, që ka qenë shumë problem. Tash është peja shumë afër, tash është Evropa shumë afër, po në atë kohë ka qenë definitivi shumë largë. Unë e di ndoshta kum përsëritje dikun tjetër, e kom thënë këtë mendim, këtë ide, por e di që në ora 7 mëngjesit o dash me prit autobusin, në ora 3 gjys kum rrim pej. Pra, aja rrugë ka qenë ka Bujanusi, ka Gilani, Ferizaj, Lipjane, Shtinje, Prizren, me deçanit e gjithë Kosovën, dhe ishme një mjë e se nuk kanë qenë këto rrugë tjera. Dhe ajo ka qenë dëshkira ime, të i fanë... Si u ba me përfundu ju në këtë ideje dhe me shkumpej? Po, ideja është e vërteta nga klasa 2 fillore, nëse hymë pak ma the, nga klasa 2 fillore, në Rovic ka qenë në shkollën fillore, këmë kryu aty, dhe tash jo për me lafdru, pëse jo me ati vendit, po shkolla Rovicës ka pas arsimtar definitivisht shumë të mirë. Kujtohen me emra, po ndoshta i përmend 2-3 emra, ndoshta më vjen keq mos më përmend tjerë, po Skënder Sulejmanin, Skënder Kadriun, ki disa arsimtar shumë të mirë që na kanë mësuar gjuhë shqipe, gjuhën historinë, aq bukur, aq mirë, aq shumë thjeshta kanë nxit qefin, vullnetin për me mujt me bëu diçka. Dhe e mira asaj ka qenë se viti klasën e dytë fillore kur kam qenë unë, 68-ën, e di që ka qenë 500 vjetori i vdekjes së Skënderbeut. Dhe atyr ka qenë manifestim gjithë trojës shqiptare, po së shqimë Preshev ka qenë shumë, si fmi më kujto, që ka qenë shumë aktuale me recitime, me poezie, me vizatime, me sende, dhe unë vizatoj shë Skënderbeun. Dhe të gjithë ma përshë super, shumë i mirë, thjesht me të afut vetën qeft me një mirë, dhe unë filova, pastaj tu Filip Shirokun e ku më vizatu shumë, i cili përnxajke gjyshi tim, e vizatojshan nga libri. Ka qenë ajo Shkodallëndyshe. Shkodallëndyshe, cilë aja trev për ndyshe, gjithmonë ka pasë njerë që kanë... Ka pasë Dallëndyshe. Edhe ka pasë, vërte ka pasë Dallëndyshe, po plus, gjithdo familje gati ka pasë dike në Zvicër, në Gjermani. Dhe spjegimi i arsimtarve për Filip Shirokën ka qenë një nëzitje, dhe unë e vizatojshan Filip Shirokën, cili për nxaj ke gjyshin tim. Të gjithë me ndojshin se po vizatoj gjyshan, në realitet unë e Filip Shirokën e kisha malet. Pra, gjitha këto janë fillimet e mija për miran sy dikujt, ose dikush tjetër me abo qefin që unë këm shkallësi për vizatim, dhe pastaj vlau, motra, ishin studenta në Prishtinë, dhe ata u interesun ku ka shkollë të mesimetartit, se për veti në kunditas ku ka shkollë të mesimetartit. Atëherë ata kanë shku në pej, kanë pyetur, në interesum, kanë regjistruar atje, dhe kryta shkollën e mesme pastaj një vit ku bëu pauzë, ku ndal jashtë, ku më shfrytëzuarën se babën e kisha në Zvicër, dhe ajo më ka ndihmuar po ashtu, mbasi veç u pa ata orientu për vizatim, Që me pas e arti është për te Filip Shirokës së Skënderbeut. Po, atëherë veç fillova unë me ndi vetën se unë po shoh, po se arti po ndryshem sot u pa. Sa do që është e mirë, e favorshme me i ledzu, sigurisht. Por, ledzimi e këto sende, kom përshypje është e ma te për kur fillon me kriju, me qenë artisti panvarën të mamë, kështu. Por, si fmi, si në zanë si shkollës mes, me qofte dhe si student, fillimit atëre e vlen me parë. Por, pa shumë galeri, pa shumë muzej, atëre do të je informu ma te për.
edhe din vetën çka po kërkon. Dhe për mua personalisht ka qenë rast i mirë se kisha mundësi me shku nga klasa 6 fillore, 7 fillore, me shku te baba në Zvicër dhe kisha mundësin me shetit në përciri zakonisht, do galerit vogë, do sende, e vërteta është që atërë unë e mu thjesht më me interes i shikoj shasende që janë ma reale, që edhe sot përqinë sendet reale, po a formengjes jo vetëm reale, të edhe sendet abstrakcione, po atërë kam qenë i dhonë mas aty në sendeve, ky interesim për gjanë sendet reale, për artistat reale, ka përcjel dhe gjatë studimeve, se atmosfera e Akademisë Arteve ka qenë po qatë formë, e vërteta ka pasë edhe studentat tje që kanë punu abstrakcione sende, po kështu kryesisht ka dominu një realizëm. Dhe mu më kanë dimu këto levizjet e tila që kom po qoftë në Pej, qoftë në Zvicër, pasaj kur rrita pak ma shumë, ose u pjeka pak ma shumë, kisha mësi me levizë edhe në Francë, edhe në Pragë, gjithë kënë që kom shku, kom shfizu, me pa artë të ndryshëm. Dhe gjitha ato sende, vërteta, i kom shënu. Gjithë kohës se kom pas një shpreji cilën, do shta po e përmendi, pas që e dhe studentave, i aboj që gjithmonë du të aket një notes me vete, një notes një blok të vogë që me shënu. Të gjitha vizatimet nuk mund dalin të mira, por skicat mund dalin të mira, dhe nga skica mund të realizojsh të një vepër të mirë. Dhe unë gjithë kohës, sigurisht që nuk e ndoj një farë vepra të mira ato, por është me nësi, kër i shofa të skica, qof një molla, një darda, po një vidikun, e di për çka kom vizatua ato. Rikujtim një qka. E kom një kujtim dhe aja më nëzit, për me mujtë me vazhdu një tem të caktume në artë. Bazë se ju një edhe profesor në Akademi të Artë, bazë kësajna ju, a mund nga të regoni deri në këtë ku tash, a ka shkollë, ose a ka Kosova, ose arti Kosovës, a ka shkollë, a mund të themi që kemi arrit një tradit, ku ne mund të themi që kemi një shkollë të artit? Mendoj që Kosova... Dhe nëse po, si duket, ose qëfar profilizimi mund të ketë? Unë e kisha zbërthy në këtë vezion, në momentin që ata që kanë qenë profesora, një pjesë aty në profesorave, një pjesë aty në profesorave kanë vazhdu edhe fëmijët e tyre më marrë me artë. Vetë kjo do të me u kriju një tradit e një profesionit caktum. Edhe kjo mendoj që është shumë pozitive. Pa më vërësi që mund jo djali i profesorit, jo kjo jaj, po pëndryshe, kjo është një tradit cilën du të vazhdojmë na, dhe kjo mendoj që është një zhvillim i mirë. Anë tjetër, një numër i madh i studenteve definitivisht janë shumë të mirë, janë shumë talentum, kanë me shumë koncept, e vërteta ka një nxehtësi edhe, po besoj që janë mundëson edhe koha e internetit, po e vetëmi sen që i pengon është livizja jo e lirë, po përndryshë informacionet i kanë, po asan i kemi dhe ne. Sigurisht që nuk mund të punojnë, ndoshta sa mund të punojmë na, për shkak që na kemi edhe profesionet dhe s'kem pun tjetër. E ata i kanë kushtet pak e shumë, mendoj që një pjesë e madhe i kanë kushtet matë fështira, se jënë tri, ka nevojë për me gjithë një punë, por fundja ka artistat të mirë, dhe është një shkollë, besoj që është e mirë. Se po du më thonë, dikur që vjen për jashtë, edhe i konsumon një shirë në vepra të ndryshme që janë banë në ndërvite, a mund të ketë një ide që të thotë që po në Kosovë, ka një artë edhe kështë, arti që zhvillohet atje? Arti, shëmë në qofë se mendojmë që këtu du të ketë një artë tjetër. Unë mendoj që arti Kosovës është shumë afer artit Evropës, ose i njëjtë. Ta është mësëm shumë afer, po është i njëjtë. Nuk është si kurse me... është në ato linja? Në ato linja. Po kështu besoj që ka qenë edhe viteve 70-ta, kur ka qenë ish profesore tanë, se aja që është punu në Paris, është punu edhe Prishtinë e Beograd e Zagreb. Mendoj që arti jonë nuk dalohet nga Evropa, në kuptimin që me qenë ma i dopt, si kurse me qenë arti aziatik, që dalohet me figura me sende, na e kemi një frymë evropiane, pa varësi që jemi në Balkan, por kemi artin e zhvillum po njëjtë. Unë besoj që disa nga artistat tanë, definitivisht janë, jo shumë të mirë, po te për të mirë janë. Po për fatë këtë që nuk ka shumë mundësi me u ekspozu, nuk ka shumë mundësi mu folë për ta, pa mërësi që televizionet tona e vërteta i kanë dhënë rëndësi, i japin rëndësi,
por ka nevojë edhe shumë më tepër. Mirë, mirë profesor, kështu, ça duhet t'ju pyes? Është është një kohë tjetër. Prej kur keni fillu, ju keni shku mbej, edhe sot ku po flasim, ka një ndryshim shumë të madhë, dhe më thonë. Kuptimin edhe konceptual, jo vetëm në kuptimin kështu kohor. Ta zëmë kanë ndryshu edhe format, metodologjia, jemi në internet, digitalizimi. Qa du të them është, a është piktura në krizë? Jo, në mund mendoj që nuk është piktura në krizë. Bile e mira e pikturës, e mira e artit, është se në kohën e time si student, kur kam qenë viteve 80, për shembull, unë kam menduar që vetëm piktura në pëlhur, vetëm në pëlhur është pikturë, jo në letër. Dersa sot kanë mundësi me bo, kanë mundësi, do të thotë, na kemi pas mundësi edhe atëre, po nuk ka qenë e afrymi e tillë. Dhe sot pikturat mund t'i realizojnë edhe në letër. Pra është një liri shumë më e madhe, edhe në fakultetin tonë është definitivisht është një liri bajegi e mirë, që çdo kush mund bëjë, edhe vizatim, edhe pikturë, edhe instalacion, edhe të gjitha mënyrat, çka do që i bjen ndërmen mund të punojë. Pra, mendoj që nuk është në krizë. Arti tek ne, mendoj që është në rrugë të mbarë. Dhe, është një sen që duhet ta kuptojmë. Mendoj që mirë është me ditë, të me kuptu për shkak që në një gjenerat, që jënë 40 studenta, 50 studenta, po qofshin edhe 20, qofse 2 apo 3 për të ne, bënë të mirë, besoj si Kosova duhet me qenë e knaqëm. Nuk mundën të gjithë, sikur se ekonomista, nuk jënë të gjithë ekonomista. Pra, arti, veçuria artit është kur një numër i caktum mund të deportoje në instancat jashtë Kosovës. Anën tjetër, për art ka nevojë me pas, edhe arsimtar, edhe mësus, edhe dizajnera, edhe të gjitha. Pra, edhe krijues të lirë. E tash, e vërtetë është se me si artista të lirë është pak probleme e tyre tek ne, për shkak se masa ende nuk e konsumon artin sa ish dash me konsumu. E kon fjallin ata të cilë kanë mundësi me konsumu me zhe kështë. Ne veprat artistike i shohim në këtë kuptimi ku ne duhet i konsumojmë ato pa një kusur. Po mirë, po, kjo është problemi, ndoshta, ose është shtrot, vjen pyetja nëse dikush e merr një pikturë dy dhe mendon se u kryp puna pikturës, po mirë është më ndrua edhe piktura që shindron njerëz se ndë tjera. E bën një fond çdo shtëpi që ka mundësi ose institucion me pas një mundësi me bën një fond të pikturave, qoftë skulpturave apo vizatimeve. Me gjithatë, profesor, kjo për punën e fundit të kjo, ju po flisni për një trashëgimi. Po. Edhe ç'është e vërteta në Kosovë, kjo është problemi. Trashëgimia kulturore, qoftë në pikturë, në fotografi, nuk po them që s'ka, po është shumë e vonë. Është e vogël. Edhe është e vonë dhe është e vështirë, tash këtu ndryshime, është e vështirë, ose me ju pyt, çka do të thotë mungesa ose mos relevanca ndaj trashëgimisë? Shishëm, është unë e po markë shpo e po e zbërthej këtë pyqë ose këtë ide, ndryshe kështë me qenë nëse një fmi rritët në ambientin me piktura. Ndryshe është nëse një fmi rritët pa piktura. Ta është për fatë, e kërë thonë piktura, po aludoj në gjithë artin, po. Që skulptura, po edhe grafike, se ndë tjera. Dhe mirë kishte me qenë kur na për pos që po mundohemi, qofë si fakultet, qofë si individ, që është një numër bajegi madhë i artisteve, në qofë se merë si numër i gjitha të nëre që kanë kryu akademinë, është diku 1500-2000 veta që kanë kryu, po e vërteta mesin aty në, jo një gjysma aty në, ose një 5-600 që mund të merën, që merën me ardhë. Edhe shumë arsyshma që nuk mundë më marë me ardhë, për shkak se së mund të plasojnë kërkesat jetësore për ta. Dhe për atë e ndoshta ka nevoj masa, populli, që me, apet po them, me konsumu, me amunësu artisteve të ri, jo për mu, po për artistat e ri, me mujtë me amarë një piktur, një grafik, një skulptur, kjo kështë me avansu edhe shëshrin tonë,
Por nesër, edhe shteti kishë mujtë me bo një muzej të artit bashkohë, një muzej... është një satisfakcion edhe për vetë ato që punën. Po, po, afërmenjës, afërmenjës. Për shambull, në vitet më hershme, para luftës, arti, është kjo arti rezistentës, dhe më dhënë, arti ka posë një qëllim, një synim. Po. Më dhënë, me tregu gjendjen e shoqënisë, gjendjen e individit për brenda asoj shoqënie. Së cilë është qëllimi i artit? Të lokalizojnë në Kosovë? Ose kjo pyetje heretike, pse na duhet arti? Shiqo është pjesë e jetës, pjesë, në qofë se në ta në kohën mendojmë që duhet me qenë pjesë e Evropës. Për me ngushtu hale, ende, pse me ardhë dikush me shiku artin tënë? Artin e dikujt? Është nevoj e gjdo individit, gjdo personit. Ashtë nevoj a priori, apo ashtë nevoj që ndërtojt? Jo, është pjesë e kulturës, është kulturë. Tash, gjithmon na, tash në qofë se me lejon... Me gjithat, me shumë mungesa këtu të në. Mirë, po tash në qofë se na të në kohën shitemi, si ku se na jemi evropian, qka dhe jemi evropian, pa më vërse që jemi pjetë, nuk jemi pjesë... Po së mjaftën. Por, nëse na shitemi si evropian, si të kulturum, e tash ku shkën të në Evropi, ke gjdo qytet ka muze, gjdo qytet ka galeri. Tek ne nuk ka, na duhet edhe tash, që ato galeri që janë, ato vizitohen, bon pagesa për me hymë i vizitu. Unë këm pas rrasin me qena në Paris një 5 mujë. Tash për informacion e di nga francesë që kanë galeri, më kanë thonë që në Paris janë prej 900 dhe 1100 galeri. Po. Këciri unë e ki një qytet maj vogël, po e ki dikun rreth 90 galeri në qytet. Qëka dhe thotë? Shumë e ta shtrot pykja sa e kemi Prishtinë, sa e kemi Kosovë, e ta shë na duhet me mundu si individ kush ka mundësi, me mujtë me bo dhe qka ma tepër, qofte edhe shteti, po jo gjithmon me Prishteti me bo. Po hajde edhe nasi, se kemi na njerës cilët kanë mjetët, sa dush kanë pare, po nuk ke marin qasjen zhvillimit të artit në këtë aspekt. Pra, artit që na kryojmë, du të kryojmë për masë. Ndryshe është fëmiu kur ti del në qytet dhe ti e shetit në përshqitore, në përambulltore e sende qera, me blesende, po është qeter kur hynë në një galeri, në një muze, që s'ka, po me pas një muze, edhe mi vizitu, edhe për mes më pikturave, skulpturave, artit ti e një edhe historinë. Unë kom bo një foto, cilën e kom shfitu, shpërblimin 2005-ën, nuk jam fotograf, por ishte qasja e til, e tash kur e sheket fotografi, unë jam shumë i bindun që këtu ka histori, ka një koncept. Jënë ato dy fotot atje? Ato dy fotot. E vërtet ato jënë të vogla, po këmë dashmi bo si piktura, me pak intervenim, po pëndryshe është një foto vitit 1952-shit apo 50-ës, dhe tjetër është 2005-ën. Te e para fotografi, te e para... Dhe të pare dhe jënë të gjithë, ata të cilët... Te e para jënë familja në të artë, familja në gushtë, të të baba, nana, vlau, gjyshi, hala dhe agja. Dhe te tjetëra fotografi, cilën e këmë po 2005-ën, është i njëti qilim që është në të parën, dhe aty jënë vetëm 4 vetë, është nana, baba, vlau dhe djali halës. Qëllë kanë vdekë dhe këmë shfitzu një peshkir, një karikë, që është tradite jone kur vdes dikush e ndonë një peshkir. Dhe kjo është një tradit cilën e mire e keqe në akim pas dhe e kemi ende. Po. E dyta është shumë e interes për mesë në fotografie, kur flasë për fotografin e parë, është fotografit cilën e ka porosit agja i babës tim, i gjyshit tim, agja i gjyshit, i cili është shpërngull për Turqi, në Izmir, ande i dika, u dashmë shpërngull që i pjesa dërmuse e shqiptarve që jënë shpërngull për Turqi, edhe ky 1928-ën, apo 1927-ën, u shpërngull për Turqi dhe ka porosit një fotografi se i ka rruftyrat. Dhe pra, për mes se në fotografie, s'paku mendoj që është mundësh me tregu edhe një tradicinë si e kemi dhe anë tjetër shpërngullin tonë për Turqi. Mirë, tash e kemi edhe Gogën, tash e kemi edhe një misafirë. Kjo me piktura që po shpjegoni ju, po fletë për një traditë, për një të kalume, për një histori. Po. Aje që a folim ma heret në artë, dhe më thonë, flasim për një tradit në vëndshme.
kur kemi një kulturë edhe një traditë që nuk ushqehet, nuk mirëmbahet, nuk rifreskohet, nuk freskohet, atëherë kemi shpesh edhe shkarje në shoqëri, kemi gjepa që janë të zbrazët. Çka po flasim ne këtu gjatë kësaj interviste, po flasim se si do të më umush kjo, si do të plotësohet kjo. Sigurisht që nuk është bash lehtë. Gjithmonë unë e marr shembull jo me fort për vetvete, por kuptimi me marr shembull vetveten. Dhe për një bëgë të kushte, qëfar unë të anikom, me një galeri, me një ambient të tjilë, qëfar e po shifni, sigurisht ka qenë sakrifice madhe, sigurisht që në radhë parë ka qenë një përkraje familjare e babës dhe familjes ngusht, por më vonë edhe përkraja e gruzë dhe fëmijëve. Pa përkraje në tëre nuk mundesh me bo. Me artë sigurisht që nuk bom pare. Me artë nuk mundesh me pasë, ku mbi qëfar jetet mirë. Por mund të kesh një jetë e rahatshme. Jo të pasëm, por të rahatshme. Po, së kësaj që apo thuni, po kërkohet një artist asket? E, po, tash, shëm, arti ka sakrificë. Arti ka sakrificë, si gjdo biznis nështë, po arti ka pak matëja për sakrificë, për shkak që nuk është, arti nuk është për gjithë masën. Me gjithatë, sot nëse shohim në trendin kështu global, ka ko që arti është, bilim mas luftës bëjtë botnore, flitët që arti është një industri shumë e fuqishme. Po veç jo në Balkanë. Ato që folim a herë, dhe të thotë, ata investojnë jo vetëm individ, cilë që në pasën, por edhe shteti. Me që këshim një vizitorë të pak për herët Gogën Ajdoli, me gjithas nuk ke interesant për ta. Oshë pjesë e atelies, oshë pjesë cili ma plëtson apsira kur jom i lirë, me një mënyrë. Ka e sëmlen me punu, po oshë ti mirë, oshë ti mirë. Me shumë qef e mbaj këtë qenë. Kur folëm ma heret për ato dy fotografit edhe për qëmimin që ju pasaj keni fitu qëmimin John Mili për fotografi, në fakta është një intervenim. Nuk është një fotografi të tipit klasike. Jo, ato kanë qenë originale. E, që apo du me thonë është një intervenim kështu ideorë, në kuptimin që prodhohën në dy realitete. Për brenda saj ka një kohë. Një kohë që i ku ma fru, për me i gjyku. Qa du të themë është, sa kemi mujtëna në përmes artit, në formave të ndryshmet artit, me i lidhë kohtë këtu në Kosovë, sa kemi mujtë me i ba kronologi, ose a duhet bëhen kronologi? Mendoj që duhet bëhet kronologi, por është një numër, ndoshta jo shumë i madhë i artistet që mene që e shënojnë, jo kohën, po ndoshta ngjarje të caktume. Mund të flasë për vetin këtë aspekt pak ma te për ndoshta me që nëse më një nga ata po themë, si ka dhe disa të tjerë, por gjithmo por una mos me përmende e në atë caktume, një me përmende tjertë jo. Dhe unë këm njëm një nga ta që këm trajtu disa cikle, disë përshemë shkollë ndaluar, Ende Gjallë, Shpërngulja e Shqiptarë, Shpërngulja e Rinisë, viteve në leta, të gjitha këto kanë një cikl. Një cikl në kuptimi që kanë ka 7-8 punime, 10 punime, apo 15 punime. Por, ajo që ndoshta veqon këtë pun, unë e ushtroj, bëj skicat shumëta, për një pikturë, do të thotë nuk dele e rastit një pikturë, nëse është e mirë, po në qovë se është e doptë, sigurisht që du të e ka edhe një matë mirë, e ka marë mirë, pra i trajtoj gjitha këto në gjare, qovë shkollën ndaluar, me që se kam punu në shkollën Fajkonica tash, Isha Samarovic, që kam në landën e artit, vizatimit artit, dhe aty e vetë me shkollë që nuk në kanë lonë me mbajtë mësimin, dhe policia në largon të me dhunë, edhe fëmijët, si zakonisht edhe na jemi frigu, por fëmijët ma të e për, edhe i lishin me qanta, edhe kom disa pikturat të tila, ku janë lapsat e shpëndanë më klasë, është drasa zezë, e banket e zbasta vetëm e lapsa. Kjo, tash, kure shef mund të mos të kuptoj e njerëju, por nëse nuk e qare pa folë për pikturën, nëse fletë për pikturën e vërteta, në esens mund varfrohet piktura, por e tregon e curin, idén nga ke filluaj. Ka dhe disa artistë jetë që të shënojnë kohën, i shënojnë gjanat historike. Oshtë me interes dhe gjitha
të... Kjo që po flisë një profesor është në një farë forme, krahas kontributit juaj për me shenju një moment, një ngjarje, një histori, një dramë, një dashuri, një çka të qoftë, po kur po flasim për ju edhe për gjeneratën si ju më të ri, më të vjetër, krahas asaj që ju jepni zonë një ngjarje caktuar nëpërmes pikturës, forma ndryshme të artit, është edhe koha në një farë forme që ju jep edhe juve mundësinë. A është edhe kjo? Po, afërmendjes. Koha, mendoj që... Konteksti kohor, ngjarje, dramaticiteti. Unë mendoj që të çdo artist ndikon koha. E pranojnë apo se pranojnë. E shënun në një reale apo në një abstrakte, po në esencë e kanë do të ngjarje cilë e ka përjetu, qoftë personale, qoftë grupore, apo edhe ma gjanë. Unë di për vetë, apet po them për cilët i kom shënu hijet, që e kom qujtë edhe, si cikl hijet e bardha. Hijet e bardha kanë qenë një cikl të punimeve cilët i kom bo, 89, 87, 89, kur ka qenë studentat me këmishat bardha, me majicat bardha të veshuna, që nga esat Stavilesi që ka qenë rektorat ere me Albin Kurte me këta... Apo, 97-a. 97-a, me majicat bardha. Protestat e universitetet, studentet të unë. Aja ka qenë një ngjarje fenomenale, ka qenë një ngjarje fenomenale, cilë unë e kun shfizue me titullin me hijet e bardha. Në pas i kishin, në vërtetu do këshin si hijet e bardha. Dhe këmë trajtu këtë temë, hijet e bardha, në shumë verzione, sa që në galeri kom edhe një termin të ekspozitës vjetore, hijet e bardha e quaj. Pra, koha ta mundëson me pas ide ma tepër, si koncept ma tepër, por edhe vepra ma tepër. Edhe vepra të caktume, kuptohet, një profil ma të ngusht, një tem ma të ngusht. Mirë, a mundet me hy në sinë një hinkë edhe koha? Besoj që unë për vete mendoj që i po, sigurisht. Nuk mund është më shkëput nga ambienti ku jetan. Nuk mund e me na me bo tash këtu, me kriju diçka, ose me mendu ndryshe nga një ambient qofë nga Prishtina, Kosova dhe Maqedonë, pa i marë, pa i prekë që ato sende, pa u balafaqu me ato sende. Atë balafaqim, na është ndrojmë në letrë, qoftë në pikturë, qoftë me videartë, qoftë me instalacione, kështë në rratë. Shumë artistë thonë që, artistë dhe të mëdhej, thonë, kanë thonë që vendinja në një farëforme është dhe bo një nga ato angthët, po edhe ato borimi i krimtaris të tyne. A ka lidhje kjo të ju? A qëndru kjo të ju në lidhje me vendlinjën, me Rahovicën? E vërtet është, ndoshta këtu mund t'jenë dy gjana. E vërtet a nuk jo mund shumë i lidhun me vendinje, përshka këtë si fmi këm dalë, por panvarsisht prap ka diçka, cilën e këm qytë Muzeu i Fëmëris, një cikl të punimeve, cilët e këm trajtue, Muzeu i Fëmëris, të cilën ka të do molla pjeshka, do dyrë të mbylluna, si ju thash maherët që nuk ka pa shtëpi që nuk ka qenë dikush jashtë, dhe ta në kohën a kim këndu për ato... Kjo vazhdon, me dyrë të mbyllura, shohim. Po, e kom dyrë, këto mund të lidhën nga vendinja me dyrë të mbyllura, do të një dere zezë, si në kom kriju si harmonikë derën, edhe në kuadrë të sajnë, në vazhdimësi të këtyre dyrve, cilë e lidhët afërmenjes me vendinje, është kënga fundit. Kënga fundit, cilë e lidhët, po është me këto dyrë, sikur se tanë kënë kemi këndu, vajtu, më stemë, po në ato kënë kur shkon jashtë, nuk thejete, dera mbyllun, edhe i kom trajtu këto temat, cilët mund quen ose mund duken sikur se janë të lidhëna me vendinjen. Por, kjo vendinja ime është vendinja të gjithve, qoftë në Kosovë, në Malci, apo në Maqedoni. Pra është një atmosferë e tilë e njëjtë. Dëmë thonë, vazhdojnë këtë cikli
real i dyrëve të mbyllura. Në realitet, në më thonë, shohim shumë dyrë të mbyllura. Mirë, tash jemi në fund dhe me folë për artin, për pikturën, sot nuk është ekskluzivitet, sidomos sot, për shkak se hije ju bojnë shumë këto ngjarje ditore politike. Mi po ajo që du të them është që do t'ja preferonit dikujt një rrugtim të tillë? Me pas mundësi, qitë Kosovre kësha bo me atelje dhe galeri. Me pas mundësi, kisha... Në këtë realitet cilin jemi, me i thonë dikuj që në që rrugën, bonu piktor, piktore... Oshtë jetë shumë e fështirë si piktor, më marë në ardhë, por është një knesi, ma e mirë se me gjdo profesion tjetër. Nëse na mund të shtymi me Evropë, nëse nuk kemi garë me Evropë, por në qofë se mendojmë, ajo që mund të shtymi është vetëm me artë. Qofë me muzikë, qofë me piktura, me skulpturë, apo me teatër. Mendoj që arti është ai i cili na afron jemi shumë drejt për drejt me Evropë, edhe shumë në një nivel, me thonë kështu. Mirë profesor, faleminderit që na pritët këtu në atelinë e juaj. Faleminderit për bisedën dhe për mundësinë me i rrëfy këto çka i diskutuam bashkë. Faleminderit shumë. Ju faleminderit dhe juve, ju faleminderit për mysafirë që ishit dhe për bisedën që zhvilluam. Faleminderit shumë. Shikues dëruar, ishim me profesorin e Shef Çaili, jemi në atelinë e tij, zhvilluam një intervistë rreth punës tij, rreth ideve tij për artin, për pikturën. Edhe diskutuam edhe për një lloj historie, një lloj kulture të artit në Kosovë, e cila zhvillohet tash e sa vite. Faleminderit që ishin në Prizma. Faleminderit shumë. Faleminderit gjithashtu.